Tani do të dalim tek një bisedë tjetër në studio ku do të diskutojmë për muajin e ndërgjegjësimit për shëndetin mendor. Asnjëherë nuk është shumë flitet për shëndetin mendor, sidomos në një kohë të cilën po jetojmë, të rjeteve sociale ku është i shprehur bullizmi, paragjykimi e shumë çka tjetër. Shumica e njerëzve ndoshta janë imun ndaj paragjykimeve, ka prej atyre një shumicë tjetër që nuk janë dhe shumë imun dhe i marrin ndoshta shumë negativisht. Për mes kësaj bisede do të mundohemi që të jemi më korrekt sa i përket kësaj pjese dhe të mundohemi të japim mesazhet e duhura. Me mua në studio është Ibelinda Ali, Ili psikoterapeutiste, ku do flasim më shumë sa i përket pikërisht muajit të ndërgjegjësimit për shëndetin mendor. Për shëndetin mendor. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që jeni në studio. Dalim me ndoshta fillimisht tek muaji i ndërgjegjësimit për shëndetin mendor, se po bëhet sensibilizimi tek ne, ka aktivitete gjatë këtij muaji. Po, në fakt disa nga punonjësit e shëndetit mendor nuk i nalin aktivitetet gjatë gjithë kohës. Mirë po intensifikimi ndoshta bëhet për gjatë muajet maj, sepse është edhe i shënjuar si muaj i ndërgjegjësimit për shëndetin mendor. Aktivitetet kanë qenë të koncentruara së pari në kopshte, me i mësu fëmit në kopshte për me identifiku emocionet e tyre. Sidomos me ditë me ndoa që ka do më thonë mundje i friksuar, që ka do më thonë mundje vetëm, që ka do më thonë mundje i gëzuar, se nga njerë fëmijet kanë këto sjellje si të ngjashme edhe kur i kanë emocionet pozitive edhe kur i kanë emocionet jo shumë pozitive. Mandej kemi pas fokus grupe në shkollat fillore, me thënë me mësu për që pikresht për pjesën e bullizmit edhe për pjesën e cyberbullying, sepse është bo shumë e shprehur kohët e fundit. Dhe në shkollat e mesme, ndoshta është intensifikuar ma shumë si kur loj peer support ose support brenda grupit. Sepse në shkollat e mesme kemi vrejt problemet e tjera që lidhen me problemet e sjelljes, me problemin e imazhit, me çrregullimet e identiteteve të ndryshme, të cilat në ndoshta, po them, shumë shpesh janë edhe nën ombrellën e kërkesave të moshës. Dhe për mës me u bë një gabim, ose thjesht një etiketim në mënyrë të pashëndeshme, për shembull me prindrit edhe njerëz që punojnë me ta, mësuesit e të tjera, kanë tendencë të thonë, shif se, do më thënë, kjo është sjellje e papërshtatshme, nuk duhet me vepru kështu, dakord jemi, mirë po nga njerë janë edhe kjo pjesa e shkarkimeve hormonale që është shumë e shpejt. Ose do mështë të kjo periudha e shkollës fillore, adoleshensës dhe pubertetit, që pashmang shumë bullizmi dhe paraqikime ndikon pastaj edhe në krimin e identitetit, tani ata që bëhemi në të ardhmen, pastaj edhe ndryshimet emocionale krijojnë. Sa është vështirë kjo mja mësu këtyre gjeneratave, kësaj moshe? Më besoni që nëse punon aktivisht me ta është ndjenë shumë e kançme dhe fëmijët janë shumë gati për të mësuar, sepse po vrehet një loj mungese që e ka në aspektin e bisedës, sidomos bisedës së sinqert, ku neve që kemi punuar me ta nuk kemi pas target për shembull me i gjetë diçka gabime ose me adresu një problem. Ka pas edhe fëmijë cilës kanë mujt me u përmbajt, ndoshta kanë ndërhy, ndoshta kanë diskutu në mënyrë jo të papërshtatshme, po ndoshta kjo ka qenë forma e vetme që kanë mësu për gjatë jetës, edhe një shembull ndryshe, një mundësi tjetër për me dëshmu që komunikimi mundet me ndërtu edhe në baza tjera, ndërsa na kanë ndihmu mas shumë ti të dëgjuarit aktiv, do më thonë një vetëm me i pa me sy edhe me thonë shifë se është kjo është problematik ose të kjo nuk është i sjellshëm, mirë po gjithmonë me pa prapa kësaj nevoje për shembull për dominancë ta zëm, ose nevojes për agresivitet. Në që se ti shef mbrapa kësaj nevoje, ti shef që fëmijët edhe i përcjellin traumat të ndryshme, qoftë ambientit familjar, qoftë rrethit jashtë familje. Nëse një fëmijë rritet brenda një familje ose një prindi dhunues, ka shumë gjasa që dhajt bë dhunues apo është e kundër ta që ndoshta e shenë rastin edhe mundohet që në tarë në mos përbo ashtu, apo që shë keni ndoshta këtë pjesën sepse dhe jashtë të shkollës koha me madhe kalohet në familje? Po, ideja është që mund të ketë edhe fëmijët cilët e mësojnë këtë model, pra modelin e dhunës për me realizu që nuk duhet me, të më thënë, është i vetëmi model, ndoshta që e shef. Dhe kjo është modeli me cilin a i munduhet i realizoj qëllimet, se që këtë formë, prindrit e tyre kanë realizuar qëllimet, po ka dhe të atil që kanë përjetuar dhunë për gjatë një ciklit jetës, mirë po nuk e aplikojnë atë. Më thënë, ideja është ose bëhen viktima, ose në një periudhë kohore mandej, gjenerojnë çrregullime të ndryshme, që zakonisht është epizodi depresiv, çrregullimet e angthit, çrregullimet e sjelljes, çrregullimet e gjumit, çrregullimet në të ngrënë që janë shumë, në shkatë,
për këtë periudhën e fundit, po flasim vitin që lam pas, ka pas kogja shumë krahasuar me vitet e tjera, do më thënë, kërkesa që adresohen për mi trajtu këto probleme, specifikisht vinte moshat e reja. Po, ajo që parë më intereson më shumë të saj përket kësaj pjesë është që në mënyrë të kësaj nuk është që flitet shumë saj përket këtyre anomalive që sjell pastaj edhe gjendja juaj e mirë shëndetit në dorë. Për shembull, rrushja çrregullimin e të ngrënë, nuk është që folet shumë saj përket kësaj pjese, por është që ndoshta kryesorja në mirëqenien tonë, se si jemi, ushqimet të ngrënë. Përveç ankthit të stresit ndoshta që flitet më shumë. Po. Tek kjo pjesë nuk është që ndalemi. Këtë drejt nuk ndalemi dhe zakonisht na edhe vetë stigmatizojmë vetën në këtë raport, po dhe na stigmatizojmë të tjerat. Problemet në të ngrënë janë ndoshta problemet që është më e sikletshme për t'i adresuar. Se zakonisht ne arsyetohemi me pjesën se kjo është stili im, se unë ha për shembull një pjesë të ushqimeve, selektoj një pjesë jo, mandej është impakti social shumë i madh, sidomos mass media që promovon një figurë të kuruar të individëve, që nuk është e njëjta gjë që ajo që paraqitet në ekran, edhe e njëjta gjë ajo që ekziston në realitet, për shembull, se disa kanë mundësinë për të ushqyer në këtë formë, disa të tjerë nuk e kanë. E rëndësishme është që njerëzit të flasin hapur, jo vetëm për këtë problematik të shëndetit mendor, po në përgjithësi, sa më shumë që na e promovojmë edhe në aspektin medial edhe në aspektin social, kudo ku jemi, që është e njëjta gjë si të kërkosh ndihmë të stomatologut ose të kardiologut, është e njëjta gjë të kërkosh ndihmë të punonjësit të shëndetit mendor. E tash kur flitet për pjesën e të ushqyerit, zakonisht të pyeta sepse në Evropë dhe në Amerikë është shumë e shprehur. Edhe te ne ka filluar. Ka filluar. Okej, okay, mirë. Ky restriksioni në të ushqyer te moshat e reja për shkak sepse njerëzit edhe fitojnë peshë kur ka ndryshim hormonal. Specifikisht, ose janë anoreksik? Po specifikisht kalimi ose tranzicioni prej fëmijët në pjesën e rritur, më thënë që kjo shkarkimi hormonal ndikon edhe stresin që të mosh është shumë ma problematik për të menaxhuar mirë, edhe zakonisht e kuptojmë vetëm stresin e dëmshëm dhe nuk e kuptojmë pjesën e stresit të mirë, për shembull, sepse ky stres i mirë i vë në punë formojnë më mirë. Ata mirën vetëm të pjesa e stresit jo të mirë, edhe të them të drejtë nuk kanë ku me kanalizuar energjinë. E zakonisht kanalizohet në ushqim. Unë jam illtare këtyre hecjeve, shumë i promovoj, domethënë hecjet në grup. Edhe kështu e promovojmë edhe turizmin malor që e kemi shumë të fortë. Dhe ideja është që ti shef tash goxha grupe të rive që hecin, edhe këtu më mirë shoqërohen dhe ndajnë eksperiencat në mes vete. Edhe ushqimi gjithmonë është i shëndetshëm atje, se nuk ka shumë fast food, nuk ka shumë mundësi për me marë ushqime që kanë sasit karbohidrateve të mdoja dhe shpenzojnë në natyrë. Më thënë e bëjnë një farë balance. Po, deri tani falem pak a shumë për problemet që i hasin tek mosha adoleshentëve dhe tek ajo ndoshta e fëmijëve të vegjël, po në përgjithësi, në bazë gjithë komunikimit që keni pasur këto vite, cilat janë problemet më të shpeshta që i hasim përgjithësi tek moshat ndryshme si shpreh? Atëre, ndoshta pjesa që më bie mu të punoj, se tashe mbi 10 vite, dhe më thëmë, punoj si psikologe klinike dhe terapiste në Kosovë, ideja është që ndoshta kërkesa ma e madhe për me trajtu, është problemet çrregullimet e humorit, spektri çrregullimeve të humorit, ku specifikisht targetohen çrregullimet e depresionin, më thënë spektri depresiv, spektri çrregullimeve të ankthit, specifikisht pas, do më thënë, pandemis, është intensifikuar pjesa për me kërku ndim për ankthin e shëndetit. Sepse çdo simptom që po e kemi në trup, qofte dhe simptom që nuk është, do më thënë, me gjetje patologike, na po kemi tendencë me interpretu në një smundje, sepse as simptomet nuk i kemi pas të qarta. Nuk e informacionin, përgjësit e në shkolla. Mendoj që përveç e mungesës e informacionit, kjo ka të bëj edhe me reagim traumatik. Është një farë lloj, për shembull, traumat e pa
do të thënë, pa adresuarat, pa trajtuara më herët, një nxitje si vogël, për shembull, një dhimbje koke ose një mpirje e muskujve të qafës, me njëherë klientëve u jep alarm që duhet me hulumtu në aspektin mjekësor, se kjo mundet me qenë një smundje, ata hulumtojnë gjithë profesionistët e shëndetit mendor. Për shembull në Google, pastaj marrin simptomat të ndryshme dhe e diagnostifikojnë veten madje edhe me smundjet më të rënda. Kjo është gabimi më i madh që e bëjnë, për shembull, kjo leximi online, që është i pakontrolluar dhe nga njëherë si nevojë kompulsive. I shëtisin gjithë profesionistët e shëndetit në përgjithësi, nuk gjejnë gjetje klinike dhe i fundit është për shembull profesionisti i shëndetit mendor dhe nganjëherë edhe me disa vite u shkon ose disa muaj që nuk e adresojnë një dhimbje koke, një dhimbje gjoksi ose shtrëngim gjoksi që nuk ka gjetje patologjike, kur po themi tabloja klinike është e pastruar. Atëherë adresa është punonjës i shëndetit. Ndoshta në këtë pjesë është shumë e rëndësishme se gjithë ne kemi në Google edhe diagnostifikojmë veten me smundjet më të rënda, ndoshta merr një mesazh që edhe në informacionet me Google din me qenë shumë shpesh pasakta. Sorca e burimit mundet me qenë gjithmonë pasakt edhe trupi dallon prej trupit, a nuk janë gjithë simptomat e njëjta, kështu që para se me shku te mjeku, s'di pse kemi këtë tendencë me smu veten. Po, shumë e sakt, edhe shumë bukur që e thole, sepse është një mesazh shumë i qartë. Jo çdo kush që ka mundësinë për me plasu informacione online, janë informacione të sakta, janë informacione drejta, po edhe nganjëherë burimet shkencore janë bërë në një popullat të caktuar, nuk është që janë bërë në shtrirje të popullatës. Edhe këto studimet korelative ka një qëllim, për shembull, ta gjejnë lidhje në mes këtyre dy problemeve dhe jo gjithmonë, unë për shembull, që se i referohem këtyre studimeve, jam në këtë grup të mostrës e cila është studiuar, pra ndaj kujdes. E mirë është që të besoni, do me thënë, pjesës informacioneve, por gjithmonë të jenë informacione që kam burim shkencorë. Por fund është ka raste kur ne nuk e vrejmë që jemi në fazat të tila qovë depresionin të angthit, mirë për ndështë të tjere të vrejmë si mundemi me unisë dhe me po që kemi nevoj me shku për një terapie dhe kemi nevoj me bisedu me psikologën ose. Atëre, kjo është ndështë pjesa më e vështirë që ti thuash dikujt ose këdo që e kënë kra, mi afton edhe njerës më të afër, që ti thu shif se ke nevoj për këto, është shumë e vështirë, nga njerë është edhe, ndoshta këthejet bumerang, do më thënë është një gabim, e rëndësishme është që njerëzit të kryojnë inside vet për këtë pjesë, sa ma shumë që flitet, do më thënë publikisht për këtë pjesë, na të regojmë cilat janë simptomet, cilat janë problemet, për shumë një umor i rrituar, një tendencë për të izoluar e kohëve të fundit, se dhe vetëmia ka qenë, do më thënë, specifikisht target i muajt shëndetit mendor për këtë vit, më thënë, tendenca për të mos qenë kongruent me emocionet, për shumbull përjeto një dhimbje dhe ti në publikun e gjërë, do më thënë shfaqës që nuk je duke përjetuar asgjë, kjo shkëputja, tendenca për me jetu ndryshe dhe me undin ndryshe, ndërsa është simptomi kryesor që ishtë dasht me adresu. Mos me u kufizu në atë kjo pjesa, shifë se është kulturore, na kështu jemi e duhet me u botë fort. Jo, e rëndësishme është me i përjetu emocionet. Dhe s'ki nevoj me shku, edhe unë jëmë konë që shto dhe të krasojnë edhe ngrisin paralelet të ndryshme me personat e tjerë dhe përbësej që mbështetja familjare mungon fillimisht pastaj të shkojtë profesionale. Institucionale, fix, shumë bukur. Sidomos kjo pjesa krasimeve është gjëja që unë asnjëherë nuk lodhem duke e ngrisë zërin në këtë pjesë. Mos i krasoni njerëzit, mos i krasoni fëmijët, mos u krasoni me të tjerët. Kjo është, ndoshta që kjo është problemi më i madh që mandej mundet me qunë problematika në shëndetin mendor, sepse duke u krahasuar na humbin identitetin tonë, humbim atë që ka jemi dhe të tillë si jemi, dhe më thënë se cili individ është unik në botë dhe për këtë duhet tjetë krenuar. Edhe asë njëherë të mos lejoj vetën e ti të krahasohet asë në aspektin akademik, asë në aspektin arritjeve, qoftë sociale, qoftë ekonomike, qoftë qëfar do tjetër, asë në aspektin e shëndetit, për shembull, dikush ka fatin që të ketë, për shembull, një tazëm, një smundje, po nuk do me thënë që ajo smundje e pengon, ndoshta, për me arrit ato që ka dëshire. Shembujt e ndryshëm kanë tregu që përveç smundjeve që kanë problematika terminale, për shembull, që në stadin e fundit, po dhe ata janë njerëz shumë produktiv. Edhe fatlum janë ata të cilët
kaloj një sfid të madhe shëndetësore dhe shohin mande dhe rëndësin e shëndetit mendor. Po nuk po kom dëshirë me ndosë kjo. Dhenë si punojnë se shëndetit mendor, po du ma atresu që nuk kemi nevoj me lonë vetën me përbalu një sfid shumë të madhe për me kuptu rëndësin e shëndetit mendor. Po ndështë ashtë me shërin dojnë problemet edhe me shushri? E, është gjë gabuar? Apo gjithmonë duhet kërkuar ndihma profesionale? Do të gjatë personat e dur, ndërsa dhe kanë njerë dhe shoqëria din me qenë? Po, ndërsa kjo pjesa e bullizmit e mandej që ta nxjerrin e ta përdorin e të krahasojnë. Dikur që i tregon dikujt, dikur dikujt dhe pastaj. Ideja është që shef, çdo problem që e kemi, çdo hall ose çdo stres, nuk është ideja që menjëherë edhe këtë nuk po e kërkoj, që është e kot me shku dhe me adresu të dikush profesionalisht. Mirë po kur ti shef që në një periudhë të kohës po të mban për shembull, nuk po lirohesh nga ajo breng ose nga ai hall që ki, e pendjen që ta ka penguar rutinën ditore. Kjo është momenti ku duhet me adresu profesionalisht. Se ta zëmë për shumë një shqetësim në komunikacion ose diska tjetër që ndodhë është për diqëmëri ose në punë për shumë. Si të mos ju që punoni në media, po edhe neve që punojmë gjatë gjithë kohës me njerës, kemi tendencën që me pas keq kuptime, me pas momente ku na ikë diqka ose momente ku edhe ne hutohemi për shumë. Po e rëndësishme është me komuniku drejt. Edhe mos me i prolongu problemet. Për shembull, edhe një apel tjetër që e bëj, shkurtemi këtë minutat e fundit. E përfunduam. Do të thënë, kur keni një hatërmbetje, kur keni një problem ose kur keni një, le ta themi, një mosmarrveshje me dikën, mos e lëni me u bë dy bashk. Sqarohuni, ndoshta ju në moment merrni pak kohë, por sqarojeni këtë dhe mbylleni. Sa më shpesh që sqarohen gjërat dhe mbyllen, është më vështirë pastaj që me u bë një problem i caktuar, edhe që kjo hatërmbetja nuk bëhet kronike. Okej, okay, atëm me folë zgjallat me kodë, më zvejlon me u grumbullu. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Dhe pse bashkëpunimi do të vazhdoj, sepse ishte shumë saktë dhe shumë konkrete dhe unë do me qenë sa më afër me njerëzit. Edhe këshilla të mira. Me këshilla. Faleminderit shumë edhe mirë. Faleminderit edhe juve për çdo gjë. Vazhdoni dhe na edukoni përmes programeve të bukura. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.